Pas Durrësit, skandali përfshin edhe kadastrën e Tiranës. Kreu i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, Artan Lame, doli këtë të shtunë para mediave për të denoncuar abuzime dhe për të njoftuar se nga 2.322 regjistra pronash në total, vetëm 250 janë të padëmtuar. Rreth 2.100 regjistra pronash në Tiranë rezultojnë të dëmtuar me grisje faqesh, me heqje faqesh, me ndrime faqesh e tjera. 515 faqe mungojnë tërsisht. Janë me qindra faqe të dyshuara si të zëvëndësuara. U gjetën 914 faqe të dubluara. Ekzistojnë 13.000 faqe bosh. Abuzimi vjet re kryesisht me pronat që ndodhe në zonat në zhvillim të Tiranës, si Farka, Yzberishti, Baldushku, Sharra apo Ndroqi, ndërsa për Shkelcit Lame paralajmëroi hetime. Edhe raporti Tiranës do t'i përcillet zyrtarisht Kryeministrisë dhe Ministrisë Drejtësisë për t'i lënë mundësinë çdo strukture kontrolluese që të mund vijojë hetimet mbi bazën e këtij raporti. Ky problem, sipas Artan Lames, do të marrë zgjidhje përmes procesit të digitalizimit të regjistrave të pronësisë.